Pas shpinës time është monumenti më i vizituar i Parisit, një nga më të vizituarit i botës, Kulla Eiffel. Njëkohësisht, projekti më i kontestuar i Parisit. Kulla Eiffel është ndërtuar në vitin 1889, në atë kohë me rastin e ekspozitës universale që do të mbajë në Paris dhe 100 vjetorit revolucionit francez. Ajo projektua nga Gustave Eiffel, një inxhinier i famshëm, i cili vendosi të ndërtonte një kullë të përbërë nga 18.000 copa hekuri dhe 2.5 milion vida që bashkonin ato. Projekti i Gustave Eiffelit u konsiderua monster nga intelektualët e Parisit, shumë prej tyre si Émile Zola ose Guy de Maupassant deklaruan që nuk do ta shihnin kurrë një monument që përçudnonte kulturën, historinë dhe arkitekturën e Parisit. Por ai fitoi dhe ndërtoi atë në fushat e Marsit, eksaktësisht këtu midis sheshit Trocadero dhe shkollës ushtarake, pikërisht në këto fusha që i shërbenin si fusha për kavalerinë franceze. Kulla u ndërtua për 2 vjet, 136 vjet më parë. Ajo është 330 metra e lartë dhe njëkohësisht ka 2 restorante, një në katin e 58 dhe një në katin 3, aty ku Trump dhe Macron hëngrën darkën e tyre të famshme që ngjalli aq shumë diskutime. Sot Kulla Eiffel është monumenti më i vizituar i Francës dhe një nga më të vizituarit i globit dhe një prej monumenteve më të kontestuara të historisë së Francës.